vetën sot, po do janë gjithë ndarë. Yes. Jo, po do janë ndarë edhe me dy prime, do janë 15 duke do hyjnë do hyjnë sot, ose 13 sot dhe 12 do hyjnë të martën. Unë jam kurioze të shoh dhënorin e BIE. Në pozicionin e opinionistës, po është figurë që është dashur shumë. Po jam kurioze si do ta menaxhoj gjithë situatën, se roli i opinionistit është shumë i rëndësishëm. Ne kemi parë vjet që ka pasur një bujë të madhe. Unë jam opinionisti madhe bëhet më i famshëm se sa vetë lojtarët, është e vërtet. Kurse unë jam i lumtur për comeback-un e Ledionit, shumë. Edhe unë në fakt mezi po e prisja. Je i kënaqur për lëndën e Arbanës? Jo, absolutisht. Jo, fare, thjesht të gatsmoj kështu për të. Ah, jo. Thjesht mezi prisja rikthimin e tij dhe mendoj se Big Brother është një format e ka bër, mendoj se e ka bër 7-ën, nëse gabon. 7-ën apo ka bër 7-ën? 7-ën edhe mua më ka pëlqyer ai edicion. Më është dukur pak më ndryshe nga edicionet e kaluara. Pra, nuk ka tensionin kur e moderon Ledion. Se unë ka një gjë kështu. Unë jam i lidh pak gjatë në shenja. Ai është binjak, edhe di të krijoj drama, di të bëj gjërat, mendoj, di të preki ujërat mirë. Që kështu prandaj mezi po impres të edicion. Po, unë e pres pasi kam kohë pa parë dhe më do më pëlqen të shumë të shikoj. Nuk kam marrë mallë domethënë ta shoh. Për Ledionin po, qoftë të shikoj edhe veshët e tij. Se gjithmonë ka spektator më të drejtën. Ai ka bërë ndryshimin në ekran. I shkon shumë kostumet. I shkon çdo lloj edhe modeli flokësh ka ditur të guxojë vazhdimisht me stilin e tij. Kështu që jam e sigurt që do kemi edhe shumë stil. Është dhe në super form. Po, kjo është për të thënë. Ka kohë që është në super form. Do psua aj shpejt sepse u do psua në mënyrë drastike. Apo jo? Sport. Unë mendoj palestër se unë mbaj mend për shkak kur unë dila bëra rrafë legjendë shkoj vetëm një herë për të që vraponte, kështu që regjim. Por Ledioni këtë gjë e ka patur gjithmonë para, domethënë gjithmonë bënte atë pauzën e vet, e mbaj mend kur ka patur edhe kur ka qenë në Wake Up edhe gjëra gjithmonë para premierës gjithmonë vinte shumë elegant, gjithmonë në një imazh shumë ndryshe nga Iqi. Ai ishi i mësuar gjatë. Nuk është stres, ja. Do të bëj stres. Po, edhe. Jo. Kam përshtypjen që gaqë ka mendje të fuqishme e zotëron fizikun e tij. Se ndodhe dhe kjo. Absolutisht. Ti ta fus në shina. Duhet ta shoh sot në fakt sepse jam e sigurt që do ketë shumë emocion dhe vetë. Do të thonë është një rikthim i bujshëm sepse largimi i Arbanës ka kohë që përflitet, u vërtetua, jo u konfirmua. U largua Arbana. Ato nëse dim. Askush nuk po ndodhet se Jo. Ma kisha thënë mua. Do ja kisha thënë. Apo jo, nuk dim gjë. Ndoshta për një ndryshim. Ore sa etik, askush nuk flet këtu të gjithë. Jemi kështu duke hedhur bosh për të kapur plot, po ndërkohë të gjithë dim gjëra. Duhet ta them. Duhet ta them. Nisë ti, Klodi. Ma thoni mua se them. Ma thoni mua. Lioni është i lezetshëm. Është i papar. Por nuk besoj, unë jam tip që jam mësuar pak me këtë ndryshimet në ekran se si duken. Unë Erionin e kam ndjekur ndërkohë në Big Brother, se ka qenë vitet. Duken ndryshimet në ekran për shumë vite. Kur ti je një person që kur ti je një person që ke pasur shumë kohë që ke qenë ke bërë diçka dhe domethënë duket sikur ai emision të është jo. Të përkishte ty, është jo. Po, do të thonë kjo. Edhe ti bëj domethënë bëj njësh, të dyja bashkë bëjnë. Të kesh një ardhi që breja pa të dielën shqiptare zëm, të duket sikur ai personi tjetër që mund vinë vend ardhi që breja. Ai personi tjetër që mund vinë vend që breja mund ta bëj shumë mirë se që breja. Por ti gjithmonë e krahason me atë, kështu që e vetmja gjë që do mundoj të dëgjoni pakën do të vijë atë parë do jetë kjo. Kia e ish prezantuesës. Dhe njerëzit që presin të njëjtin ton zëri në një mënyrë të domethënë dhe të thënë njërës asaj. E, di, ku? Por shë dhe pak së të me ruse, si kur kryo një suspans. Kush? Ajo, situata. Situata. Jo, me s'kem si të përjetojmë shumë. Jo, me jo, por shë e rjoni që ka provuar. E mua më kështë parë një, po nuk e dhise si më ka parë. E, nuk e ka parë. Pra, po se ka qënë vitet e para, që unë sa po isha këthyra nga Greqia, madje unë kam djekur dhe në zgaboj sa po kam ardhur, ka qenë edicioni me Erionin.